Pasioni dhe puna e ti është të përpunoj drurin e të jap formë sa më të bukur. Përshëndetje, unë jam Florin Ferati, për fratit Gurakoc, komuna i Stogut. Profesion jem është përpunim droni, zduktari. Dhe sa po përfundova një kreativitet, më thonë, është përësipi i klientit, si lloj gitare, imitimi i gitarës, të dy shishët vere si në zanë mërëna, më ndohën këtu. Dhe për ma shumë kreativitete, për pasionin tim, mui më kalu në oborën tim që i kam kështu pej zemës, pej shpirti që i bëj, dhe i vlerësej shumë, atër mui më kalu në pjesën tjetër në oborën tim edhe i shojmë atë gjona. Dëshira për të bukurën dhe shëndërimi mjetëve të dala nga përdorimi në diçka të dobishme janë kënaqësia dhe pasioni i tij tash e ca vite. Këtu gjendem në oborrën e shtëpisë time. Këtu janë disa kreativitete që janë punuar nga unë. Edhe sipas pasionit tem, sipas hobit tem ose çfarë më thon. Ku e gjen inspirimin? Inspirimin e gjej të pa disa nga internetit, disa kështë, disa edhe vetë i ditë që shumë lindin vetë dhe ditë e realizaj nuk bona rahat. Ku të realizaj, më ndaj tani ndokët diska që kom arritë. Kreacionet të ndryshme të krijuara si simbole kafshësh e shpendësh. Florin Ferati, këto dekorime të punuara me kaq mjeshtri, i ka krijuar me pasion e përkushtim. Këto rrotat i kom ble një deponit metalit, që i kanë shritë këto për metal. Këtë konstruksionin e kom punu vetë. Kom mendu me bo diçka si lej pajtoni, si lej kjeri kështu. Edhe, mu ka duk diçka interesante, kom vendus këtu. Dhe është që shumë vite këtu. E ka në zonë venin e vetë. Këtu tjera të vogla këtu, edhe këtu i kom punu kur kisha kuat lirë gjatë dimit. Si lej pasioni kështu stresin me mytë stresin që thejmë një fjallë. Dhe, këtu pa unën, e këtu që a përshirin edhe këtu gradualisht i këmbo, edhe kjo ka qenë me lula, tash është e këmbo me dekorim me gurë dekorativ, se me lula nuk ishë jetë gjatësi, një mujë dy edhe u prishin. E kështu me gurë është pak ma, është dimen verë një. Çdo gjë në këtë kopsht ka bukurinë e vetë, por veçantinë këti vendi ja shton pa uni gjigant në mesë. Kjo ka qenë në fillim kër është punu e mbushme me lule, është para pa më mbushme me lule. Po, fatkecishtë na, lulet ju jetë gjatësit mëve, edhe një mujë dymë, masa ne nuk u dalaj këfort, që që kom vendosë me bo me gurë dekorativ, është 400 vitet duket njëjtë, edhe me mirë mbajtë është pak ma letë, se lulet normal që kanë ma shumë punë. Dekorimet këtu janë nga më të ndryshmet. Kjo është luhaj, dikush e vetë luhaj, dikush ulaj, edhe e komponu vetë, edhe gjatë kohës kërë kom pauzë ose kërë këthejna për punë, në ullë në këtu, e relaksona, e arrej lodhin, e shikoj krejtë natyrën për para, krejtë gjelbrimin këto që akom oborën për gjithësi, pamje tjera në një famnyrë relax. Edhe këto tjera që kajnë krejtë të kreativitetet, jenë
është ajo karroca ka qenë kos bari, e kom improvizu, e kom bo si lloj traktorit vogël. Edhe këtë karrocën këta kom blek, këtë është e arme 5 vitre, kom vendosë të. Atë flutrën atje improvizim që modeli flutrës. Edhe ajo metali që përshijet si lloj shpezë, edhe ajo është improvizim i një shpezë të caktume. Edhe këto dy burët që kemi këtu i kom bo si burë gru, si lloj qifti. Jetesa në një ambient të bukur është kënaqësia që secili do donte ta shijonte.